Azgan Mërnica, vrasës i efektivit të Shqiponjave vijon të jetë i lirë. Forcat Renea kanë blinduar Fierin dhe prej të hënës janë duke kryer kontrole të shumta në terren, por deri më tani nuk kanë rënë në gjurmët e 23 vjeçarit. Kërkimet janë përqendruar kryesisht në Poja, Ndërmenas dhe Darzez. Burime thanë se i riu pak pas krimit braktisi makinën që po udhëtonte bashkë me të ëmën pranë banesës së vëllait të saj dhe më pas u largua me një motor. Nëna e 23 vjeçarit, dëshmitare krimit të birit, deklaroi në polici se dy të rinjt u zonë për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit Baltës. Ata nisën të konfliktoheshin verbalisht dhe më pas dolën nga makina ku përplasën fizikisht. Pas këtyre momenteve, Ajete Mërnica deklaroi se u kërkoi të rinjve ta ndalnin sherrin, por djali i saj nuk u tërhoq dhe qëlloi efektivin në vrut senaliaj me plumb në kokë. Përveç nënës autorit, në polici janë shoqëruar dhe marrë në pyetje edhe 12 persona të tjerë banor të fshatit, të cilët mund të kenë më tepër informacion për ngjarjen e rëndë. Konflikti i çastit nuk është vetëm ja pistë ku pohetohet, pasi dyshohet se mes 23 vjeçarit dhe efektivit ka pasur edhe përplasje të mëparshme për shkak të detyrës. Azgan Mërnica, vrasësi i policit, rezulton më herët të ketë qenë pjesë e strukturës së Partisë Demokratike në Fier për mbrojtjen e votës në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Këtë e pohon edhe vetë deputeti Luan Baçi përmes një fotoje të postuar në Facebook më 3 prill të atij viti. Në një reagim të martën, Baçi pranon njohjen me kriminalin. E njoh Azgan Mërnicën. Në 2021 u ka bërë foto me mua, nuk ka qenë kriminal, ka qenë një qytetar. Në familjen Mërnica, 23 vjeçari nuk rezulton të jetë i vetmi me sjellje problematike. Në vitin 2021, vëllai i tij është vënë pranë nga pasi tentoi të vriste një 33 vjeçar. Një tjetër vëlla ndodhet pas hekurave në Gjermani, ndërsa baba i tyre, Petrit Mërnica, ka bërë 20 vite burg për vrasjen e kunatit.